Vizita dy ditë më parë e ministres së bujqësisë Milva Ekonomi në qendrën e transferimit të teknologjive bujqësore në Lushnjë shkaktoi reagime të forta, pasi në serë përpos domateve dukeshin edhe bimë të ngjashme me kanabis sativa. Bëjmë edhe analizat në laborator. Drejtori i qendrës Andrea Muça ka seruar se serat janë në pronësi të shtetit dhe bëhet testimi i fidanëve të ndryshëm me urdhër të policisë dhe prokurorisë, kultivohen dhe fidanët që ju kapen personave që arrestohen me drogë. Është një praktik, një bashkëpunim midis Ministrisë Bujqësisë dhe organeve të policisë dhe të hetuesisë. Ka disa vite që prova të ndryshme të dyshuara për kanabis, kryesisht fara, por edhe fidana të përsambira, organet e policisë dhe të prokurorisë i sjellin pranë institucioneve të Ministrisë Bujqësisë. Konkretisht deri para deri në fund të vitit kaluar i kanë pasquar në QTB në fushë krujës. Mirë po, QTB fushë krujës aktualisht është në rekonstruksion, godina dhe gjithçka tjetër, dhe për këtë vit i kanë sjellë në QTB në Lushnjës. Aktualisht në serat e qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore në Lushnjë, kultivohen disa kubik të mbjell kanabis, kur bimet arrin zhvidimin e plot, merren në dorëzim nga prokuroria. Konkretisht, gjithsej, për këtë vit kanë sjellë 35 praktika ose mostra. Pjesa më e madhe janë fara të dyshuara për kanabis dhe një pjesë më e vogël janë fidana të përsambira. Dhe këto kanë një teknologji të përafërt me perimet. Prandaj i kanë sjellë këtu me qëllim që ne t'i vëmë proces mbirje dhe rritje. I mbajmë rreth 40-45 ditë sa ato arrin në një stad zhvillimi të caktuar dhe pastaj vet organet e policisë i marrin dhe i çojnë në laboratorët e tyre. Që prej vitit 2010 kjo procedurë bëhet sipas një protokolli të përcaktuar qartë, që fillon nga marrja në dorëzimin e farerave, mbjedhja e tyre, shërbimet dhe dorëzimi i bimeve sipas dokumentacionit përkatës. Ministria e Bujqësisë ndërkohë sqaron se pamjet e publikuara më herët nga vizita e ekonomit janë fshirë për të mos nxjerrë sekretin hetimor se ku ndodhen këto sera, pavarësisht se tashmë është publike.